Gjykata kushtetuese e Spanjës pezulloi gjatë mbrëmjes së të hënës referendumin e pavarësisë që pritet të mbahet nga Katalunja në nëntor, edhe pse forcat politike në rajonin e pasur të veri lindjes vijojnë me fushatën politike për para votimit të planifikuar. Qeveria qendrore e Spanjës i kërkoi më herët gjatë ditës gjykatës që të deklaronte votimin e jashtëligjshëm për shkak se ai shkel kushtetutën e vendit, ndërkohë që do të duhen vite për kushtetuesen që të vendosë mbi këtë çështje. Votimi është pezulluar efektivisht nga vendimi i gjykatës për të pranuar shqyrtimin e çështjes. Një zëdhënës tha se 12 gjykatësit e kushtetueses mbërritën në vendimin e tyre pas një takimi emergjent që zgjati rreth një orë. Katalunja, e cila është burim i thuajse 1/5 së ekonomisë spanjolle, ka gjuhën e saj dhe kulturë të dallueshme, si dhe ka luftuar gjatë për një autonomi më të zjeruar. Por kryeministri spanjoll Mariano Rajoy, i cili foli më herët gjatë hënës, tha se asnjë grup spanjollësh nuk mund të marrë vendim mbi sovranitetin që prek gjithë vendin. Ai ndjeu keqardhje për vendimin e presidentit rajonal të Katalunjës Artur Mas për të mbajtur referendumin. Artur Mas, lideri i Katalunjës, nënshkroi një dekret gjatë së dielës me anë të cilit bëri thirrje për votim më 9 nëntor për të ndarë nga Spanja, duke vendosur qeverinë e tij lokale në një kurs përplasje me Madridin. Plani i Madridit për të bllokuar referendumin shkaktoi protesta masive në Barcelonë, qindra mijëra qytetar dolën në rrugët e qytetit për të kërkuar atë që ata e cilësojnë si të drejtë për të vetëvendosur. Protestuesit shprehen të pakënaqur nga vendimi i autoriteteve në Madrid për të mos zgjeruar pushtetin e parlamentit dhe qeverisë rajonale dhe kërkojnë mbajtjen e një referendumi të ngjashëm me atë skocez të zhvilluar pak ditë më parë.